Kryeministri i Maqedonisë së Veriut, Dimitar Kovaçevski, dorëzoi këtë të enjte në parlament, dorëheqjen e tij dhe të kabinetit qeveritar. Përpara dorëzimit të mandatit, Kovaçevski u shpreh se qeveria e re, e cila do të drejtohet nga politikani shqiptar Talat Xhaferri, do të kujdeset mirë për qytetarët në muajt e ardhshëm, ndërsa tha se ai do të kthehet sërish në postin e kryeministrit. Talat Xhaferi ka përvojë në drejtimin e parlamentit. Unë kam ardhur me një përvojë tjetër, në drejtimin e korporatave dhe ne kemi një stil tjetër si politikan. Por shteti me siguri do të mbajë të njëjtin drejtim, orientim pro-perëndimor dhe synime strategjike. Kjo është diçka që e parashikon ligji. Dhe më 9 maj, qeveria e re do të udhëhiqet nga unë dhe koalicioni që do ta çojë Maqedoninë në Bashkimin Evropian deri në vitin 2030. Gjatë ditës pritet të jap dorëheqjen si kryetari i kuvendit edhe Talat Xhaferri për t'i hapur rrugë kështu procedurave për formimin e qeverisë teknike. Kabineti, pjesë të cilit do të jetë edhe opozita maqedonase, do të ketë për qëllim kryesor organizimin dhe mbarvajtjen e procesit zgjedhor. Xhaferri nga radhët e Bashkimit Demokratik për Integrim do të jetë kryeministri i parë shqiptar në Maqedoninë e Veriut deri në zgjedhjet parlamentare që do të mbahen në 8 maj.